Atë e rekuderu armik. Dua të bëj një parantesë se çfarë ka ndodhur realisht ndërkohë që qëndisej flamuri nga Marigoja. Cupi ti e Marigoja, Albano ti e Burri, ndërkohë që ti Juli je djali i tyre. Ti e disa freskë që është. Ne me bokserane, si gangsterane. Lëshojmë ordhend aty në përmal. Opa, të shkokër ka shumë. Ha? Kush me shkokër ka? Të kush kush kokësh. Falem deri shumë të keqen babi. Po. Oma. Cilie, cilie. Cilie ti more burë. Cilie ti more, oh, qa do këtu? Jam djali jot, oba! Po, bëj qa ka mosh kënga. Ashtë djali jot, mami më ka thënë që jam joti, po unë thash jam joti. Unë, mos shiko pas fustanit. Unë jam... Qa këngës, vë kam sejtë. Unë jam smajtë që mani. Im zotë, të luta mos më turbulo se po shëndis këta, flamurin. Të të turbulo, që qajti belg që turbulojsh? Do vinë trimat nga momenti në momenti, im zotë. E qa do bëjt trimat me ty? A të që bëjt trimat gjithmonë me atë. Do marrin flamurin. Do marrin flamurin, ajo ka 600 vjetë që e që pa të flamurin. Oma! Bo, qiqi! Shko me babin. He? Shko me babin. Ajë të qoj babi, mos ta turbulojmë, se na turbulojt mami pastaja. E se shkoj vetë, le se shkoj. Mirik vetë keqen babi, kujdes shtype ujnë. Oba, ajde ti mbëj fresk. Hajë se të vjen babi të më fresk, porra. Cilie, cilie. Atër edhe historin e di, Marigoja e qepi flamurin, me duart e saj të arta, qep, derisa trima dhe morën dhe ngritën atë në sheshin e flamurit në të datë shënuar 28 nëntor të vitit 1912. Por çfarë do ndodhte nëse flamuri do qepej sot? 2014, Marigoja. Erdha unë nga puna. Hore, e zolla kota. Më fofoj hore, se ta fusë qizme në gojtë, vdesesh në vënd. Ku është gjela ime? I ka dhoma ti. Ku është gjela ime? Po të kisha ardhur në kosot rote, do t'a kishe ngrën. E hëngra për vete. E qa do bëjmë tani dori pa ngrën? Po. Zemër. Rina, shi e ullu. O zemër. Marigo, e mba mënd kur ngele me barë me djalin tonë në Leshkon? Dre, po si nuk e mba i mënd. Ako ma e mba mënd, nuk kam arruar fare, se që atere s'kemi bërë ma shu dupci. Ha, e, hajt, a bimi dupci, hajt të shtypim një rush, për erë të fundit. Aman, më lërë të mbaroj këtë flamurin. Të shtypim qik rush, për erë të fundit, hajt. Nuk ka rush tani, po më lërë të mbaroj këtë, se do vinë trimat e do hamarin. Hajt të bimi qik Balkazani, hajt, bimi qik rati, shu, hajt. Lëm tani se nuk kam kose, do vinë ata. A më mi shke ko, po një qik një shok, si një pëpë që të vogël. Po lëm ore të tha se do vinë qunat, do marrin flamurin. Ti e i biri nga trestarë. Dakord, vetëm një, a? Një soft tek, hajt. Vetëm një. A, ku ma shkore ju të dy? A, më babit ka shku keqe? Më ka shkuar të keqe më babi, më ka shkuar. Na osa buza për një pikra ki. Po, shëndisim të keqe mami, po, mbarojnë flamurin. Ishim me tentativ për të shëndisur. Do fustim gjelpërën dhe flamurin, po. Mirë. Erë dhe ti edhe, ha, bëhe vetë ashtë. Beve tashi. Oba. Isha në shkollë sot. Isha në shkollë? Po. A, më ngërtmonë, kur ka në apë shkollë për budalinjë? Po, që bërë e sot në shkollë, Oleshko? Qa bërë në shkollë? E. Bërë a shkollë. Jo, më jo. Tha mos bërë e tarator. Kemi këllë në pythë. Si këllë një gjyshes. Oba. Po bëj qik të tyra, oma! O zot, po më lërë të mbaroj këtë drejsh flamuri. O mua, kush do më ndimoj në të tyra e mathematikës? E se të ndimoj babi. A, kush e ndimoj në? Babi. Oba, kës jeti, oma! Zgjohje. Ja, jam i lodhër nga puna.
Oma, oma, ti se ke treguar ti babi që ke shkuar me Gjaxhin Sultanin? Qepe, ore, qepe! Qepe ti, jo unë! Ke shkuar me Sultanin? Ke shkuar me Sultanin? Sa lek të da, ku i ke lekët? Te ti ke treguar lekët mua! Te Sultani e peshqesht! E mbaj më kërvati me motrën ti me i da 2000 euro! Ku i ke lekët? Ku i ke lekët? Nuk më dha! Nuk të dha, nuk të dha, vede me Sultanin falas! Ore, po janë gënjesh ta gënjen ky! Po Sultanin s'ti ku i fut lekët, ti bëmba misi me Sultanin ti! Të gënjen ky! Të gënjen ky! Egi, ti e gjysh me kujtes jo shumë të fort. A më gjysh. Nuse! O gjysh! Nore! Ku mi ke lënë ato breket. Se kam futur Marcellat brënda. Vdek shti bashkë me breket tua. O gjysh, te ke i buzët e lyra më të kuqë. Gjyshi është tendencë. O, gjysh të gjysh që, do si do. Ishe me ato bura që pasove? Jam gjysh kuqezi unë. Jam gjysh kuqezi, kam luftu për këtë ditë. Breket thash, nuse. Vdek shti me breket tua thash, nuk e di se ku jam. Nuk vdesun para teje, po them breket se kam futur Marcellat brënda. Ik gjej vet. Jepja breket, o grua, jepja breket. O, nuk e di se ku i ka. Gjeli me tanga, ju pret bytha, jepja. Tu do t'i pres. Po më lini more të mbaroj këtë fustan, këtë. O, baba. E, baba. Qëto? Po që më thua baba, mo, ti e baba e sajmo, nuk thash ty. I fisha baba e tini ka vdekur. O, baba e në fund e fundit. O, gjysh, o, gjysh. Do vish i qik me mua në banjo? Pse? Se të drillë dora, a të më tish me mua? Jo. Ua! Jo. E mo që ki? Unë nuk dalë, nuk dalë pa marë prekët. Që ke mo? Po qaj, ku a gjyshit më i? Qaj, ku a gjyshit? Unë nuk dalë pa marë prekët, bashkë me Marcellat. O, oh, ti bëj un brekët, vi shprit aty. Oba, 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 një sekondë. Një sekondë se do bëm një gjë. Do bëm një lojë, do bëm një lojë. Gjyshi është mafia, ju të dy jeni populli, kush do po shkoj po thras Arsenin. Ja, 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 gjë këtu. Okay. Ja, si nuk e ke për mafia. Po ti mafia me gjyshin se thash. Jo, jo, edhe këtu, ti hajde këtu, un po iki në banjë dhe ju erini këtu. Më ti ke në sinë. Nuse. Nuse, brekët. Po, po. Ja. Halale, si kalove. Ti e i dashur i gjyshit që e veshur shu. Ja ma e? A ban me madon flamurina? Po, t'apim me flamurin. Po, e dhe qurat e flamurit, e! Erdhën, e, dhe qoni pavarësin. Oma! Do qoni flamurin e pavarësis në vlorë, e? Na dha, flamurin. A ty e sa? Po. A ne? E rost, po a i shme që malë që nga që flamurin. Kemi ba, e kemi ba dhe kangen, ma? Ha, si keni ba? Po e nisim një këtë kong, për Shqiprin e ton kampion. Dirë për jashtë. A e përqera? Ja, nuk në përqera. Jeni të dështuar fisk. Oma! E morë flamurin! Dirë për jashtë rrugatës. Gjyshi, gjyshi. Do, do, aplosash atë të shirën që të thash? Jo. E? Jo, se më zëkore ndë. E mirë, shkom bagjë me babin pra. E, dhe ta flamurin, ja thamë flamurin. Ja thamë ato flamurin. Kë flamuri dhe atë ju, more? Atë bardhe blumë që ishte aty. Atë që i përdorin për peshqirë. Uf, dekshi të gjithë, po shkë flamuri, more! Kë flamuri? O,